Prestigjosja The Guardian i ka kushtuar kryeqytetit shqiptar një shkrim në të cilin e konsideron si një nga vendet më të ndotura në Europë, duke theksuar se shkaku kryesor për këtë janë makinat. Në shkrimin e The Guardian shkruhet se ambientalistët e Tiranës po mundohen të shmangin varësinë e qytetarëve nga makinat, duke i nxitur ata të përdorin bicikletat. Ata shpjegojnë se në rrugët e kryeqytetit shqiptar prej disa vitesh ekziston një korsi për kalimin e bicikletave, duke u munduar të favorizojnë qytetarët që udhëtojnë me këtë mjet miqësor me ambientin. Megjithse lufta ndaj makinave të shumta që i bllokojnë këto korsi është aq e vështirë sa ç'është dhe lufta ndaj ndotjes kronike të ajrit. Gazeta vë në dukje kontrastin që ka ekzistuar në jetën e shqiptarëve gjatë komunizmit dhe me ardhjën e demokracisë, duke shpjeguar se fakti që ata nuk kishin patur më parë teknologji të përparuar dhe moderne i shndërroi ata në vartës të makinave, dashuria për të cilat është rritur ndjeshëm. Por ky fakt ka ardhur si një problem shqetësues në rritje për ndotjen e mjedisit dhe të ajrit, duke e pozicionuar Tiranën ndër vendet më të ndotura. Në shkrim përmendet gjithashtu dhe nevoja e madhe e kryeqytetit për hapësira të gjelbërta dhe investimet e mëdha që po bëhen në këtë drejtim.